Përshëndetje, unë jam Besa Hasani, trajnere motivuese pranë Akademisë së Suksesit I Am Power. Sot, do të lexoj për ju kapitullin e parë të librit Mposhtja e Djallit nga Napoleon Hill. Libër ky, i cili është shkruar në vitin 1938 dhe për shumë arsye është mbajtur i mbështet për 72 vite. Kapitulli i parë quhet takimi i parë me Andrew Carnegie, ndërkaq paraprakisht do të lexoj një parathënie rreth shkrimtarit. Dr. Napoleon Hill është padyshim mendimtari dhe shkrimtari më i famshëm dhe evokues, i cili me librat e tij na tregon se si të vetpërmirësohemi. Ai është autor i bestsellerit më të famshëm të gjitha kohrave, Mendo dhe Pasuro. Ne kërkojmë nga ju që t'i referoheni dhe të mësoni nga intervista e ti me djallin. Kështu, ju do të krijoni përshtypjet dhe bindjet tuaja se kush është në të vërtetë djalli dhe si vepron ai me 98% të qenjeve njerëzore. Hilli e nisë rëfimin e ti vrullshëm duke në dërguar në për shumë momente të jetës e ti, por ajo çfarë është më e rëndësishmja është se ai ndalon shumë të ndryshimet thelpsore që pasoi jeta e tij. Kjo mënyrë rëfimi nxit të lexuesi mendime dhe reflektime të shumta. Hilli na shfaq një parim shumë të rëndësishëm dhe të vlefshëm për të shkuar drejt suksesit, por ai vetë nuk diti ta vinte në zbatim atë. Ne sot bindemi se parimi i ti është një e vërtetë rëndësishme për shumë njerëz sot, se si të shkojnë drejt vetëpërsosjes. Është e lehtë të gjesh fjalët për të shprehur diçka, qoftë edhe si mendim, por në ditët e sotme nuk mund të jetosh në bazë të parimeve pa i vënë ato praktikisht në përdorim për qëllimet tuaja. Sharon Lecter në sharon se qëfar duan të thonë fjallët e Hillit dhe si sot mendimet dhe idet mund të shëndrojmë në para. Qëllimi i Dr. Hillit ishte të komunikon të qartë të tjerve një filozofi dhe një praktik të arritjeve të ti individuale që do t'i nxiste ata drejt një lumturie të përhershme. Njohuritë e ti të brendshme u bën udhërëfësit e ti më të për të gjetur ylberin e jetës së vetë. Në ditët e sotme, ne testohemi në mënyrë më të vështirë të mundshme që mund të imaginojmë, ashtu si Hilli i cili kaloi në depresion. Ai ndjeu u dëshprua dhe ra në depresion, një kohë që qem mjaft e dëmshme për mirëqenjen dhe jetën e ti. Ashtu si që mund të nëndodhë edhe neve sot. Ky liber, frymëzues, ju ndihmon të zgjoheni dhe të dilni nga gjendja e letargjisë dhe të largoheni nga qëndrimi juaj mendor negativ. Dhe të hyni në një rrugë të re të lavdishme, të ndritshme, me më shumë shpërblime në të ardhmen tuaj. Ashtu si Hilli dikur, edhe ju, mos se lejoni frikën që mbizotroj, jetoni me pasion dhe vini vetë synimin se çfarë do të bëni dhe si do t'i arrini synimet tuaja. Ashtu, siç do të mësoni për zbulimet magjike të Dr. Hillit, po ashtu edhe ju do të besoni se ju mund t'i zbatoni ato në jetën tuaj dhe madje edhe t'i tejkaloni ato, dhe të jeni të pakufizuar. Hilli thot, ju vet jeni ata që mund t'i vini kufi vetës, as kusht tjetër. Ky libër do t'ju ndihmoj të jeni i vetëdijshëm, se ju mund t'i arrini të gjitha sukseset duke përdorur ato që do të mësoni prej ti, i cili ka intervistuar 500 njerëz më të sukseshëm në botë. Ju do të zbuloni nëse djalli që ai interviston është real apo imaginar, është i ngjashëm me atë që ju imaginoni apo ndoshta ju vetë personalisht
do ta hasni atë gjatë jetës suaj. Mark Victor Hansen. Kapitulli i parë i librit të mposhtja e djallit, si që tam quhet, takimi i një parë me Andrew Carnegie. Për më shumë se qerek shekulli, qëllimi im madhor ka qenë strukturimi dhe zbatimi filozofisë e arritjeve dhe zbulimi i shkaqeve që qojnë në dështim dhe demoralizim. Kjo me synimim për t'ju ardhur në ndim të tjerve të cilët nuk kanë prirje, por as mundësi për të kryer kërkimet të tilla në këtë drejtim. Puna ime filloi në vitin 1908 si rezultat i intervistës që pata me të njerin Andrew Carnegie. Unë i thash sinqerisht, zotri Carnegie, se dëshiroja të regjistrohesha në shkollën e drejtësisë. Ndërkohë, kisha bërë një plan se si ta paguaja shkollën time. Kisha intervistuar gra dhe bura të sukseshëm për të zbuluar se si ja kishin dalë ata të bëheshin të sukseshëm, si dhe duke botuar në gazeta të ndryshme historitë e zbulimeve të mia. Diku afër fundit të vizitës ime të parë me zotri Carnegie, ai më pyeti nëse unë kisha kuraj të zbatoja një sugjerim që ai dëshironte të më jepte. Unë ju përgjigja se kuraja është gjëja që unë kam më shumë në karakterin tim dhe se isha i përgatitur që të bëja më të mirën e mundshme, për të zbatuar çdo sugjerim që do të më ofronte ai. Mandej më tha, ideja juaj për të shkruar histori për grat dhe burat e sukseshëm është e rekomandueshme, për aq kohë sa do të zgjas kjo punë. Unë nuk kam si qëllim t'ju shkurajoj në zbatimin e synimit tuaj, por dua t'ju them se nëse ju doni që me veprën tuaj t'ju shërbeni njerëzve për shumë kohë, edhe atyre që jetojnë sot, por edhe atyre që do të vinë më vonë, ju duhet shumë kohë dhe mund për ta bërë këtë. Ju duhet të zbuloni arsyet e suksesit dhe shkaqet e dështimit. Sot në botë ka me miliona njerëz të cilët nuk kanë idenë më të vogël se cilat janë arsyet e suksesit dhe shkaktar të dështimit. Shkollat dhe kolegjet praktikisht në mësojnë çdo gjë, por jo parimet se si të kesh arritje individuale. Djemët dhe vajzat shpenzojnë nga 4 deri në 8 vjet për të mësuar dije abstrakte, dhe nuk mësojnë se çfarë duhet të bëjnë me këto dituri dhe si t'i vën ato në praktik. Njerëzit sot ka nevojë për një filozofi praktike, të kuptueshme për të arritur suksesin. Kjo filozofi duhet të jetë organizuar nga dituria faktike dhe të përmbledh përvojën e grave dhe të burave të suksesshëm në këtë univers. Të gjithë shkencën e filozofisë nuk ka ngjetur asgjë të përbashkët e cila edhe prafërsisht do t'i ngjante lloj të filozofisë që kam unë në mendje. Në fondacionin ton kemi disa filozof të rinjë të cilët janë tepër të aftë t'i mësojnë burrat dhe gratë për artin e jetës. Mua më duket se ka edhe një mundësi si pas të cilës duhet të sfidohen të rinjë, ambicios të tipit tënd, por vetëm ambicia nuk është e mjaftueshme për detyrën që të sugjerova. Kush ndërmer këtë nismë, duhet të ketë shumë kuraj dhe këmbgulje. Kjo punë do të kërkoj së paku 20 vjet kohë për pjekje të vazhdueshme, gjatë së cilës ai që ndërmer këtë nismë, jetesën e vetë duhet të siguroj nga ndonjë burim tjetër, sepse ky lloj kërkimi në fillim asnjëherë nuk është dobi prurës. Në përgjithsi, ata që kanë kontribuar për civilizimin përmes një pune të kësaj natyre, ju është dashur të presin qindra vjet pas ikjes së tyre nga kjo jetë për të marrë vlerësimin për punën e tyre. Duke shkuar drejt përfundimit të kësaj pune, dhe nëse ja dilni me sukses,
Ju du të bëni një zbulim i cili mund të jetë një surpriz e madhe për ju. Do të zbuloni se shkaktari suksesit nuk është diçka i jashtë jush, do me thënë që nuk ju përket juve. Ky shkaktar është një forcë aq e paprekshme në natyrë, sa që shumica e njerëzve asnjëherë nuk e njohin dhe nuk e dinë se e kanë brenda vetës. Ky shkak është një forcë e cila mund të quhet të ndryshe edhe vetja jonë tjetër. I rëndësishëm është fakti se kjo vetja jonë tjetër e shfaq shumë rrallë ndikimin e saj te ne, ose shfaqet vetëm në raste të vështërsive të pazakonta në jetën tonë. Kur ne, të gjendur përmballë fatkeqësive dhe dështimeve, jemi të detyruar të ndryshojmë shprehit tona dhe të mendojmë rrugdaljen dhe vështërsit. Në këto raste na shfaqet vetja jonë tjetër, pa e ditur se e kemi, që na nxjerr nga situata ku gjendemi. Përvoja ime më ka mësuar se njeriu i cili dorëzohet kur është aq afër suksesit, mendon se atë e ka mundur dyshimi. Nëse ai përpiqet të zbulojë se pse mendon kështu dhe çfarë e shtyn saktësisht, ai zbulon se të ashtu quajturat dështime zakonisht nuk janë asgjë tjetër veç se një sinjal për të riarmatosur veten me një plan ose synim të ri. Shumica e dështimeve janë pasojë e kufizimeve që njeriu i vë në mendjen e tij. Nëse këta njerëz do të kishin kurajo që e bënin një hap më para, pa tjetër që do të zbulonin gabimin e tyre. Fillon një jetë të re. Fjalimi i Zotrit Carnegie e ripërtriu të gjithë jetën time. Dhe ndezi në mendjen time një synim të zjarrë, i cili më shtyu vazhdimisht, po marë parasysh faktin që unë nuk e kisha të qartë se çfarë do të thoshte termi vetja ime tjetër. Gjatë punës ime kërkimore për të gjetur shkaqet të dështimit dhe të suksesit, unë pata privilegjin të analizoj më shumë se 25.000 burra dhe gra që klasifikonin veten në kategorinë e njerëzve të dështuar dhe mbi 500 të tjerë të cilit ishin të kualifikuar si të suksesshëm. Shumë vite më parë, unë pashte vetja ime dikë tjetër dhe mba se kjo ishte vetja ime tjetër, që kishte përmendur Zotri Carnegie. Zbulimi më erdhi ashtu si që tha ai, si rezultat i kthesave të rëndësishme që bëra në jetën time, të cilat përmbanin vështërsit që më detyruan të mendoja për rrugdalje të reja, vështërsi që kur më parë nuk i kisha përjetuar. Do të dëshiroja shumë t'i përshkruaja këto zbulime pa përdorur për emra vetor, por kjo është e pamundur, sepse kjo vjen nga përvoja ime personale, nga e cila unë nuk mund të ndahem sot. Që t'ju paraqes juve një pamje sa të plotë, unë dua të ndalim në dy kthesa shumë të rëndësishme në jetën time, për t'ju zbuluar juve hap pas hapi rrugën drejt suksesit. Kërkimi këmbgulës për grumbullimin e të dhënave nga i cili u arrit të nxirreshin 17 parimet për arritjen e suksesit dhe 30 shkaqet madhore të dështimit na kushtoi shumë vite punë. Në fillim, më dukej se detyra ime e organizimit dhe e kompletimit të filozofisë për arritjen personale ishte e realizuar, por ky përfundimi imi ishte krejtësisht falës. Detyra ime ishte shumë larg të qenit e kompletuar. Puna ime sa po kishte filluar. Me formulimin e 17 parimeve të arritjes së suksesit dhe me 30 shkaqet madhore të dështimit, unë kisha ngritur vetëm skeletin e një filozofie, por ai skelet duhet të mbulohej me mish, me aplikimin real të saj dhe me përvoja jetësore. Për më shumë, këti skeleti të mbuluar me mish, më pas duhej t'i vishej edhe një shpirt. Kjo gjë mund të frymëzonte burrat dhe gratë të përballeshin me pengesa që hasnin pa u dorëzuar para tyre.
Më pas, shpirti i cili sa po ishte bashkangjitur skeletit si një zbulim i më vonshëm u bë dukshëm vetëm pasi vetja i me tjetër u përball edhe me dy kthesa madhore të jetës ime. Zgjodha ta ktheja vëmendjen time tek talente që mendoja se kisha për të rigjeneruar të ardhurat financiare të biznesit tim, si dhe aftësitë e tjera profesionale që zotroja. Mendova që këto dy gjëra mund të më ndihmonin. Vendosa që të ndiqja profesionin e reklamuesit. Studiova në Universitetin e Chicagos dhe u bëra një menaxher reklamash. Vitin e parë, gjithçka shkoi për mrekulli, por në fund të vitit unë u ndjeva i rrethuar nga një antipati e dhunshme për punën që bëja dhe u detyrova të jepja tërheqjen. Më pas i hyra biznesit për hapjen e një zinxhiri dyqanesh së bashku me ish presidentin e kësaj dege në Universitetin e Chicagos dhe u bëra presidenti kompanisë së karameleve Betsy Ross. Për fat të keq, ajo që në atë kohë mua më duk si një mosmarrveshje e dështuar me bashkëpunëtorët e mi, më largoi nga ata. Ende në venat e mia, lëvrinte joshja që kishin për mua reklamat. Unë u përpoqa sërish të jepja jetë kësaj ëndre dhe ndoqa kolegjin e biznesit Bryant and Strachan. Dërmarja jonë po ecte përpara dhe po fitonin para me shpejtësi derisa SBA-ja hyri në luftën e parë botërore. Duke ndjerë një lloj detyrimi të mbrendshëm të cilin nuk gjej asnjë fjalë ta përshkruaj, e la shkollën dhe u futa në shërbimin e qeverisë së Shteteve të Bashkuara në ndrejtimin personal të presidentit Woodrow Wilson, duke e lënë biznesin ton të shkonte drejt falimentimit. Në 1918, ditën e armë pushimit, unë nisa të publikoj gazetën Rebel e Art. Në atë kohë, unë nuk kisha asnjë cent kapital, mirë po gazeta u rritë në shpejtësi, dhe për pak kohë arriti të kishte shitje kombëtare rekord. Të ardhurat mujore nga ajo shkuan në gjysmë milioni dollar, duke përfunduar vetëm në vitin e parë me një përfitim prej 3.156 dollarësh. Disa vite më vonë, ka përvoja ime si botues i një gazete, unë mësova se asnjë njeri që nuk ka dun ka pasur më parë përvojë në botimin dhe menaxhimin e një gazete kombëtare, s'do ta çonte në përmend të hapte një biznes për të botuar një gazetë kombëtare, pa pasur një kapital fillestar të paktën prej gjysmë milion dollar. Gazeta Regula e Art dhe unë patëm patim të ndajmë kompaninë. Sa më shumë që kishte sukses, aq më shumë po shkyqesha. Për mes kësaj lëvizje, ndoshta unë hoqa nga duart e mia një pasuri të vogël. Andej, unë drejtova një kurs trajnimi për shitës dhe menaxher. Detyra ime kryesore ishte të trajnoja një armat prej 3.000 njerëzish të një kompanije me një zinxhir dyqanesh, punë nga e cila mora si pagë 10.000 dollar për secilin shitës që erdhi në klasën time. Për 6 muaj, puna ime më solli të ardhura jo më pak se 30.000 dollar. Suksesi sa u përket përpjekjeve të mija u kurorzua me një pasuri të bolshme, por përsëri për brenda ndihesha te pri brenglosur. Nuk isha i lumtur. Çdo ditë tek unë bëhej akoma më i dukshëm fakti se asë një shumë parash nuk më bënd të lumtur. Pashkakun më të vogël dhe të arsyeshëm për veprimet e mija, unë u largova nga një biznis nga i cili mund të fitoja një rrok të majme. Miqët e mi dhe bashkëpunëtorët e biznesit menduan se unë u qmenda dhe nuk nguronin të ma thonin këtë gjë. Sinqerisht në parim, unë pajtohesha me ta, por me sa duket, së mund të bëja gjë që të mos e ndërmerja këtë hapë. Unë kërkoja lumturin dhe ende nuk e kisha gjetur. Së paku,
Kjo ishte e vetmja gjë me të cilën mund të qetësoja vetëm për veprimet e mia të pazakonta. Fundja, cili është ai njeri që e njeh mirë vetveten? Në vjeshtën e vonë të vitit 1923, u gjenda i bllokuar në Kolumbi, Ohio, pa para dhe më keq akoma pa asnjë plan me të cilin mund të punoja, që të dilja nga vështërsit. Ishte hera e parë në jetën time që unë ndjesha i bllokuar për arsye se më mungonin të hollët. Më përpara kisha mundur të gjeja para e të mos turprohesha, por asnjëherë nuk kisha dështuar të gjeja ato për të plotësuar nevojat e mia personale. Përvojat e mia të më pashme më trullosën më keq. Isha pothuajse në dej të hapur pa asnjë kamerdare afër. Duhet të gjeja forcat ja dilja më vet. Në ko, ndërtoja rjetra plane me të cilat mund t'i zgjidhja problemet e mia, por pas pak i hidhja poshtë. Nuk i merja parasysh, sepse të gjitha ato plane me dukeshin jo praktike dhe të pamundura për t'i arritur. Unë ndjeva si një njeri i cili kishte humbur në gjungël dhe nuk kishte me vete asnjë lloj busule. Çdo përpjekje që bëja për t'ia dalë mban, më çonte përsëri në pikën e fillimit aty ku nisja. Për pothuajse 2 muaj unë vuajta nga sëmundja e pavendosmërisë. Madje sëmundja sa vinte e më përkeqësohej më shumë. Unë i dija 17 parimet e arritjeve personale, por nuk dija se si ti aplikoja ato. Pa e ditur unë, gjendesha për bal njerës nga vështërsit më të mëdha në jetën time. Mërë erdhin dërmen Zotri Carnegie, i cili më kishte mësuar. Njeriu ndonjëherë duhet të zbuloj edhe vetën tjetër të ti. Katastrofa ime ishte aqe madhe, sa që nuk më binte ndërmen të ulesha e të analizoja shkaku në gjendje sime dhe të kërkoja kuri. Dështimi kthehet në fitore. Një pas dite më kishte pushtuar një ndjesi për të dalë në vende të hapura. Ku mund të merja ajrë të pastër lirshëm dhe të mendoja i qetë. Befas arrita në një përfundim për mes të cilit unë zbulova rrugdalje nga vështërsit e mija. Nisa të ecja dhe kur kisha bërë 7 apo 8 mile rrugë, ndjeva se u blokova në vend. Disa minuta qëndrova aty, si kur të më ishin gjitur këmbët në rrugë e nuk mund t'i ngrija për të hedhur hapin. Çdo gjë rreth meje u erësua. Munda vetëm të dëgjoja një zhurmë të fortë, si një shkarkim energjie i cila pati një intensitet dridhjeje shumë të lartë. Pas kësaj nervat e mia u qetësuan, muskujt e mi u relaksuan dhe më pushtoi një qetësi e madhe. Atmosfera filloi të pastrohej dhe nga brenda meje më vjen në tokë një mendim si urdhër. Urdhri ishte i qartë dhe i dallueshëm dhe nuk mund të mos e kuptoja. Në thelb ishte ky: për ty ka ardhur koha të kompletosh filozofinë e arritjeve që e fillove me sugjerimet e Zotrit Carnegie. Shko në shtëpi më një herë dhe fillo ti hedhësh në letër të dhënat dhe informacionet që ke në mendje. Vetja ime tjetër ishte zgjuar. Për pak minuta unë u friksova, përvoja ishte pazakont dhe nuk e kisha përjetuar më parë. Unë u ktheva mbrapsht dhe në rrugën deri në shtëpi e bëra thuajse me vrap. Kur ju afrova shtëpis, pa ashtë të tre djemë të mi që përshikonin nga dritarja e shtëpis son, fëmijët e fqinjit të cilët kishin zbukuruar femën e vitit të ri në shtëpin e tyre. Atëherë mu rikujtua se ishte nata e krishtlindjes. Përveç tjerash më pushtoj një ndjenjë shqecimi që nuk më kish pushtuar kur më parë. Kujtova se nuk do të kishte pem krishtlindjesh në shtëpinë tonë. Këtë gjë më shfaqi zhgënimi që pash fytyrat në shtëpinë e fëmijëve të mi.
Ndjeva dhe më shuri nga ky fakt. Hyra më brenda, u ula te makina e shkrimit dhe fillova me një herë të shkruaj zbulimet që kisha bërë sa u përket shkaqeve të suksesit dhe dështimit. Mirë po, sa vendosa letrën e parë në makinën e shkrimit, më ndërpreu sërish e njëjta ndjenjë e pazakont e cila më kaploj kur kisha dalë në shëtitje pak kohë më parë. Në mendjen time më shkrepi ky mendim. Misioni juaj në jetë është që të kompletoni filozofin e parë botrore me arritjet individuale. Ju më kot jeni munduar të ikni kësaj detyre, por gjdo përpjekje e juaja ka dështuar. Ju që po e kërkoni lumturin, mësoje këtë mësim një herë e përgjithmonë. Ju do të gjeni lumturin vetëm duke ndihmuar edhe të tjerët të gjeni atë. Keni qenë një student kokëfort dhe kokëfortësia juaj. Juve ju desh të shëroheni nga kokëfortësia vetëm përmes zhgënimeve. Pas disa vitesh, miliona njerëz, madje e gjithë bota, do të kenë nevojë dhe do të fillojnë të mësojnë përmes një përvoje e cila ka si bazë filozofin për të cilën ju jeni udhëzuar ta përmbushni, ta kompletoni. Para jush, tashmë keni mundësin tuaj të madhe për të gjetur lumturin duke kryer vetëm një shërbim me vlerë. Punëno dhe mos ndalo deri sa të kesh kompletuar dhe publikuar dëshkrimin që e ke filluar. Unë ishe i vedishëm se më në fund kisha arritur të fundi ylberit të jetës. Për këtë arsye, isha shumë i lumtur. Shfaqja e dyshimit. Magjia, nëse kjo përvoj mund të quhet edhe kështu, sa po kaloi. Fillova të shkruaj pak më vonë. Arsyeja ime më ngacmoi që unë të zbatoja një mision të çmendur. Ideja se një njeri, i cili ishte aq poshtë sa s'mund të imagjinohej, mund të shkruante një filozofi për arritje personale, më duke aq e sharake, sa që edhe vetë qeshja si i çmendur dhe i ndirja gjuhën vetës. Isha ullur në karige dhe lëvizja gishtat në përflok, po përpiqesha të krijoja një alibi e cila mund të më justifikonte që të largoja letrën nga makina e shtypit, por forca për të vazhduar ishte më fuqishme, se dëshira për të dorëzuar. Rash dakord me këtë të fundit dhe vazhdova. Duke u kthyer në të kaluarën tek ato gjëra që më kishin ndodhur, unë munda të shihja se të gjitha këto përvoja të vogla fatkeqësisht të cilat kisha kaluar kishin qenë më shumë fatësielse dhe fitimprurëse për mua në krahasim me të gjitha përvojat e tjera. Ato që e mbekime për mua, sepse më detyruan të vazhdoja punën, e cila më në fund më dha mundësin që të bëhesha i suksesshëm, madje më i suksesshëm, edhe të kisha zbatuar ndo një plan apo synim të më pashëm. Për po thuaj se 3 muaj punova me dëshkrime duke i kompletuar diku nga viti 1924. Në momentin që përfundova dëshkrimet, ndjeva sërish i joshur nga dëshira që të rikthesha lojës së madhe amerikane, asaj të biznesit. Ju nështrova joshjes dhe u regjistrova në kolegjin metropolitan të biznesit në Cleveland, Ohio. Aty fillova të bëja plane për të rritur kapacitetet e mia. Në fund të vitit 1924, kishim hapur shumë kurse të reja, pothuaj se sa dy fishi i rekordit të viteve të kaluara. Edhe një herë mikrobi i shkurajimit hyri në venat e mia, por sërish e dija se nuk mund të gjeja lumturin në këtë loj pune. Hualash këtë biznes bashkëpuntorve të mi dhe shkova në auditorët e universitetit ku jepja leksione për filozofinë e arritjeve në organizatën së cilës unë i kisha kushtuar shumë vite të jetës sime. Një dit do të mbaja një fjalim në Canton të Ohios,
Fati as ose çfarë do që të jetë ajo që vendos për fatin e njeriut, pa marr parasysh faktin se sa shumë mundohet ai të luftoj kundër kësaj gjëje, përsëri mu shfaq para meje dhe më ballafaqoj me një përvojë të dhimbshme. Në audiencën e Kentoni të ndodhej edhe Don R. Mellet, botuesi i Daily News. Zotri Mellet u interesua atë shumë për filozofinë e arritjeve individuale për të cilat liste kumtesa ime, atë natë, sa mëftoj të shkoja të takoja ditën e ardhshme. Ky takim përfundoi në një marrëveshje mes nesh, e cila do të hynte në fuqi në janarin e ardhshëm. Kur zotri Mellet planifikonte të hiqte dorë nga botimi i Daily News që të kujdesej për biznesin dhe publikimin e filozofisë për të cilën unë isha duke punuar, por në korrik të vitit 1926, Mellet u vra nga McDermott, një kontrabandist, dhe nga një policë nga Kentoni i Ohios. Ata u dënuan me burgim të përjetshëm. Mellet u vra sepse në gazetën e tij ai botoi lidhjen kontrabandiste mes shitësve të alkoholit dhe disa policëve të Kentonit. Krimi ishte nga më shokuesit që ka prodhuar kjo epokë. Shansi më kurseu jetën. Atë mëngjes, pak minuta pas vdekjes së zotrit Mellet, më telefonon një i panjohur dhe më jep një paralajmërim, sipas të cilit kisha vetëm një orë kohë për t'u larguar vetë nga Kentoni. Nëse do të vënohesha më shumë, me siguri që edhe unë do të përfundoja si Mellet. Me sa duket, bashkëpunimi im me zotrin Mellet në biznesin ton ishte keq kuptuar. Vrasësit e ti me siguri besonin se unë isha lidhur drejt për drejt me zbulimin që ai kishte bërë në gazetën e ti. Nuk prita të kalon të një orë, për me njëherë mora makinën time dhe shkova në shtëpin e disa të afërmve të mi, në malet e Virginias përëndimore, ku qëndrova deri sa vrasësit u vun në pranga. Kjo përvoj më kujtoj fjalet e zotri Carnegie se janë vështërsit ato që të detyrojnë njeriun të vën truri në punë. Për her të parë, në jetën time, unë u njoha me dhembje në vazhdueshme të frikës. Përvoja ime e para dy viteve në Columbus, më mbushi me dyshim dhe pavendosmëri të përkohshme. Por kjo përvoj më mbushi me frikë të cilën unë mendoja se ishte e pa mundur të largoja. Gjatë kësaj kohë që qëndroja i fshehur, unë dilja nga shtëpia vetëm natën dhe kur dilja jashtë mbaja dorën të pistoleta në gjepin e paltos me siguresën e gatshme për veprim të menjëhershëm. Nëse ndë një makine huaj ndalon të para shtëpis ku fshihesha, unë hyja në podrum dhe përgjoja lëvizje të këtyre njerëzve nga dritarja e podrumit. Disa muaj pas kësaj ngjarjeje, nervat e mia filluan të tendoseshin dhe nisa të humbja kurajën dhe durimin. Ambicia që më mban të gjallë gjatë gjitha tyre viteve, punë në kërkimet e mia për shkaqet të dështimit dhe suksesit, gjithashtu mu largua. Nga dal e hap pas hapi, ndjeja se përshqisja dhe po bia në një gjendje letargjie nga e cila kisha frikë se nuk do të mund të dilja ma. Ndjesia ime ishte e njejt me atë një personi i cili është gjytur në moqal dhe teksa përpichet me mishë me shpirt që të dalë nga aty. Sheh dhe kupton se është e kotë dhe zhytet thellë e më thellë. Frika është një batak i vetë gjeneruar. Nëse unë do të kisha ardhur në jetë nga një farë materiali genetiki së cilës do të ishte i përbër nga qmenduria, me siguri që gjatë kësaj kohë kjo farë do të kisha shpërthyer për jetë a vdekje. Ato kohë, tek unë bizotronin pavendosmëria, ëndrat e qmendura, dyshimi dhe frika,
që ishin kthyer në brengat kryesore në mendjen time. Vështërësia me të cilën u përballa ishte një katastrofë e dyanshme. Së pari, sepse ajo më mbante gjallë gjithë kohës në një gjendje ankthi, pavendosmërie dhe frike, dhe së dyti, fshehja ime detyruar më brengosi pa mas, nuk arrija të llogarisja kohën dhe si rrjedhoi ju dorëzova të pështisë. Aftësia e trurit tim për të arsyetuar ishte paralizuar. Unë e kuptova se duhet të punoja me vetën time që të dilja nga kjo gjendje mendore, por nuk e dija si. Shkatësia që më kishtë ndihmuar të përballoja të gjitha vështërsit e të kaluarës, me sa duket më kishte braktisur dhe më kishte lënë të pashpres. Vështërsi që hasa u bën aq të rënda, sa shkuan deri në atë pikë sa lan pasoja të tjera tek unë. Ato filluan të dhimbnin më shumë se të gjitha ato të para të bëra së bashku. Kjo do të thoshte se unë një pjesë të madhe të jetës ime i kisha shpenzuar duke u marrë me ylberin tim. Duke kërkuar këtu shkaqe të suksesit, mirë po kisha harruar vetën time. Dhe tani gjendesha më ish pashpres se çdo njeri nga 25.000 ata njerëz që unë i gjykoja si dështak. Ky mendim ishte tepër acarues për mua. Për më tepër e ndjeja vetën shumë të turpruar dhe në faj, sepse unë kisha mbajtur fjalime rreth e qark vendit, në shkolla, kolegje dhe para organizatave të biznesit, ku u shpjegoja të tjerve si të aplikonin 17 parimet të suksesit që kishin suksesi në jetën e tyre, dërsa vetë nuk mund t'i aplikoja dot. Në ato momente ndjeja se asë një herë nuk do të mundesha të përbalesha me botën dhe të kisha sërish një ndjenjë vetbesimi. Sa herë që shihesha në pasqyrë, në fytyrën time, vëreja një lloj përbuzje ndaj vetës. Njeriu që më shfaqej në pasqyrë, i shfryja me du fjalë që nuk mund të thuhen. Fillova ta fuz vetën në kategorinë e sharlatanëve të cilët kurën kundër dështimit u ofrojnë të tjerëve pas janë të pazot të aplikojnë vetë me sukses. Kriminellët që kishin vrarë zotri Mellet ishin dënuar me burgim të përjetshëm, kështu që unë tani duhet të isha i qetë dhe i sigurt se nuk mund të më kërcnohe jeta nga ata. Mirë po nuk i kisha të lejtë të dilja nga vendi ku isha fshehur dhe të rinisja një jetë normale, të filloja punë e tjerë. Nuk e kisha të lehtë, sidomos për shkak se tani unë kisha përballë më shumë frikën se sa kriminelet të cilët më kishin degdisur në këtë arrati. Kjo përvojë më kishte shkatruar aftësitë mia për të ndërmarr iniciativa të ndryshme. E ndjeva vetën në kthetra të një depresioni që dukej si mak e po më merte frymën. Isha gjallë, por nuk mund të lëvizja gjymtyrët, nuk mund të mendoja dhe të bëja asnjë lëvizje për të kërkuar dhe për të ndjekur qëllimin që ja kisha vënë vetës. Si pas sugjerimit të zotri Carnegie, nëse dikush nuk ndjek qëllimin që i ka vënë vetës, shumë shpejt ai do të bëhet indiferent, jo vetëm kundrejt vetvetes, por më keq akoma kundrejt të gjithëve. Dal nga dal, unë po shfaqja pakënaqësi dhe po bëhesha në vrik, edhe me ata që më kishin strehuar dhe më kishin mbrojtur deri në atë kohë. Para meje, ishte shfaqur një nga vështërsit më të mëdha të jetës sime. Nëse nuk keni kaluar një situatë të këtij lloji, asnjëherë nuk keni për të kuptuar se çfarë kam ndier. Vështërsitë e përvoja të këqia të këti loj nuk mund të përshkruhen, që ti kuptosh, ato më parë duhet t'i ndihesh.
momentim dramatik në jetën time. Thesa në jetën time erdi krejt papritur. Një natë vjeshte në vitin 1927, pak më shumë se një vit pas incidentit të Kentonit, dola nga shtëpia dhe eca deri afër një shkolle publike në majtë të një kodre që gjendej në pjesën e sipërme të qytetit. Kisha marrë vendimin që, para se të përfundon të kjo natë, të luftoja me vetë vetën për këtë qështje. Filova të ecë rreth qarkë ndërtesës, duke e munduar trupin tim të mjegulluar të qartëson të gjërat dhe të mendon të këthjellë. Duhet të kisha bërë disa qindra ecje rreth qarkë ndërtesës, kur diçka që i ngjason të një mendimi të organizuar, të filloj të merte jetë në trupin tim. Dërsa ecja i përsërisja pandër prerë dhe vetës, ka një rrugdalje për mua, dhe unë duhet të gjej atë para se të kthehem në shtëpi. Këtë fjali duhet të kem përsëritur me mira herë. Për më shumë, unë e kisha me gjithë mend atë që thosha. Isha i lodhur me vetë vetën për poluaja me shpresën time të shpëtimit. Si një dritë rufeje në një qelë të pastër, në mendje ti me lindi një ide, që më dha një forcë të tilë, sa që impulsi e tërhiqte dhe e shtynte me forcë gjaku në poshte lartë në përvenat e mija. Kjo është koha për testimin tuaj, ju ratë në dëshprim dhe u turpruat me qëllim që të detyroheni të zbuloni vetën tuaj tjetër. Për herë të parë, pas kaq e kaq vitesh, muri kujtuan fjalët e Zotrit Carnegie për vetën tjetër. Ai më tha se vetën time tjetër duhet ta zbuloja para përfundimit të punës sime për kërkimin e shkaqeve të dështimit dhe suksesit. Gjithashtu më kujtoi se ky zbulim zakonisht vjen si rezultat i një fatkeqësie, kur njerëzit janë të detyruar të ndryshojnë shprehit e tyre dhe të vrasin mendjen për një rrugdalje nga vështërësia. Vazhdova të ecë rreth qark shkollës, por tani sikur ecja në ajër, pa vedije, ndjeja se po çlirohesha nga pranga që i kisha vënë vetës. Po dilja nga burgu ku isha futur. Po kuptoja se fatkeqësi e madhe po më shfaqte përpara një mundësi jo vetëm të zbuloja vetën time tjetër, por edhe të testoja filozofinë time të arritjes së suksesit, të cilën unë mua mësoja të tjerëve dhe i u thosha se është shumë funksionale. Së shpejti do ta kuptoja nëse do të funksiononte apo jo. Në atë qast, në trurin tim vendosa se në qoftë se kjo nuk do të funksiononte, unë do të digja të gjitha dëshkrimet e mija dhe nuk do t'ua tregoja kur njerëzve të tjerë që të mos ndihesha fajtor. Ata duhet të bëhen vet mjeshtrit e fatit të tyre dhe kapitenët e shpirtit të tyre dhe jo unë. Mbi majën e malit, sa po lindi hëna e plot, çuditë me veten se si nuk i kisha vënë re më parë se sa shumë shkëlqente. Dërsa qëndroja dhe vështroja hënën, një mendim tjetër ndriçoi në mendjen time. Ky mendim ishte: ti u ke mësuar të tjerëve t'i largon frikës, të shmanginat, të te i kalojnë vështërsi që u vinë nga të papriturat e hidhura, e u shvaqen në jetën e tyre, dërsa vetën tënde jo. Që tani e tutje duhet të flasësh me autoritetet dhe përgjegjësi, duhet të ecësh përpara duke shkelur mbi vështërsit e të pa arriturat e hidhura, në shumë kuraj, në një synim të qartë dhe pa u friksuar. Ky mendim solli edhe ndryshimin e kimisë së qenjes sime, e cila më ngriti në një gjendje ngazllimi që se kisha njohur purë më parë. Truri im filloi të pastrohej, ka letargjia në të cilën kishte rënë. Motori im i arsyes filloi të punonte përsëri si më parë. Për një moment u ndjeva te i mase i lumtur,
që arrita t'i kaloja tër ata muaj torturë dhe se kjo përvojë jetësore më dha një mundësi që unë të testoja saksin e parimeve të mija për arritjen e suksesit të cilin unë me aq shumë mund e përpjekje e kisha ndjerë nga kërkimet e mija. Kur me erdhi ky mendim, dalova stop në vend. Afrova të dyja këmbët, ngrita dorën dhe përshëndeta dikë, as vetë nuk e dikë, dhe qëndrova pa lëvizur për disa minuta. Kur e imaginoni këtë veprim, me siguri ju duket si budallallëk, por ndërsa përqëndroja ashtu pa lëvizur dhe me këmbët e bashkuara, një mendim tjetër me erdi në kokë në formën e një urdhi. Ai ishte aq i shkurtër, por për çudi nuk i ngjante një urdhri të dhënë nga ndonjë komandant ushtrie për ta zbatuar sa më parë. Urdhri ishte ky: nesër në mëngjes, merr makinën tënde dhe shko në Filadelfia. Atje kërko ndihmë për të publikuar filozofinë tënde për arritjen e suksesit. Ky urdhër nuk më jep të sqarime më të detajuara se si duhet ta bëja këtë. Pasi e mora, u ktheva në shtëpi, u shtriva në krevat dhe tjeta me një paqe të tillë mendore që nuk e kisha përjetuar prej një viti. Kur u zgjova në mëngjes, fillova me një herë të bëja gati valigjen për të nisur drejt Filadelfjës. Arsyeja më thoshte se po ndërmerrja një mision prej budallalloj. Kë njihja në Filadelfia. Kuj duhet të drejtohesh aq të më jepte një hua prej 25.000 dolarësh për të publikuar librin tim, pyesja vetëm. Por në qast, një mendim automatik më shkrepi në kohë. Më dukej se brenda kohë kësime, kisha dikë që më fliste me zë aq të qarë. Ndiqni vetëm urdhrat tani, në vend që të bësh pyetje pa fundë. Vetja jote tjetër do të orientojnë në këtë udhtim që do të ndërmarrësh. Pra, kisha edhe një arsye tjetër sepse përse më duhej kaq dukej kaq absurd ky udhtim për në Filadelfia, nuk kisha para. Por sa po më shfaq ky mendim, vetja ime tjetër shpërtheu, duke më dhënë një urdhër shumë të mbret. Kërkoj bagjanakut tënd 50 dolarë, ai do t'i japë pa tjetër. Urdhri ishte i prerë. Pa asë një hezitim tjetër, unë doqa udhëzimet që më ishin dhënë. Kur i kërkova bagjanaku tim para hua, ai më tha, sigurisht që mund t'i japë pa problem 50 dolarë, por nëse do të qëndrosh atje për një kohë të gjatë, më mirë merë 100 dolarë. E falenderova dhe i thash se 50 dolar do të më mjaftonin. E dija shumë mirë se nuk do të më mjaftonin aq para, por kjo ishte shuma që vetja ime tjetër më rekomandoi për të kërkuar dhe unë kaq sigurova. U çlirova shumë sepse bagjanaku im nuk më pyeti se përse do të shkoja në Filadelfia. Nëse ai do të dinte ato që mua më kishin shkrepur në kokë gjatë natës së kaluar, me siguri do të mendonte se unë më parë duhet të shkoja në një spital psikiatrik për trajtim se sa të shkoja në Filadelfia në kërkim të shpirtrave të humbur. Për komandën e merë vetja jote tjetër. Unë nisa. Nga një rivesh dhe gjej arsyen time që më dhëriste se isha krecisht i krisur ndërsa nga veshi tjetër më vinte zëri i vetës ime tjetër që më kërkonte ta injoroja sfidën dhe të ndiqja udhëzime që më jepte ajo. Udhëtova gjithë natën me makinë dhe në mëngjes arrita në Filadelfia. Mendimi im i parë që më erdhi në kokë ishte të merja një shtëpi me qira ose një dhomë modeste me çmim të ulët për një dolar në ditë. Këtu përsëri vetja ime tjetër mori situatën në kontrol dhe më dha urdhër që të shkoja në hotelin më të mirë të qytetit. Mua në gjep më kishin betur më pak se 40 dolarë. Që të bëja?
Kjo për mua ishte një vetvrasje financiare. Shkova në një hotel luksos, i u afrova recepcionit dhe i kërkova një dhomë. Në fakt, duhet të them se fillova të pyes për një dhomë modeste të ati hoteli, por vetja i me tjetër, të cilën sapo e kisha zbuluar, më dha urdhër të merja një suite, kostoja të cilës vetëm për 2 ditë do të kushtonte sa e gjithë shuma që kisha në qep. Ju binda. Kamarieri më mori çantat, më dha çekun për makinën dhe më drejtoi për tek ashensori, sikur të isha princi i Galës. Ishte hera e parë pas më shumë se një viti që qenje si me njerëzore për i bëhesh nderime të tilla. Për sa kohë jetova i fshehur, kisha qëndruar edhe larg respektit që kishin të tjerët për mua, të paktën kështu mendova atë moment, ndjeja se për ata që më kishin strehuar për një vit me radhë në kushtet psikike në të cilat isha, duhej të kisha qenë një varr e rëndë. Tani vetja ime tjetër ishte vendosur të më nxirrte nga kompleksi inferioritetit në të cilin unë isha gjytur. I lash kamarierit $1 bakshish, pastaj fillova të parashikoj sa do të ishte fatura e hotelit në fund të javës, kur vetja ime tjetër më rekomandonte që të mos e kufizoja vetëm për asgjë nga ana financiare, por vetëm të mendoja si kur i kisha të gjitha para që më duheshin në gjepin e gjaketës. Përvoja të cilën po e përjetoja ishte shumë e habitshme për mua. Asnjëherë më parë nuk isha paraqitur diku, ose nuk isha shoqur si kur isha dikush tjetër nga ai që isha në të vërtetë. Për më pak se gjysë më ore, vetja ime tjetër më dha urdhra, të cilat i ndoqa pik për pik gjatë qëndrimit tim në Filadelfia. Udhëzimet që më merja më thoshin ta prezantoja vetën time me një forcë të atill, sa që pothuajse ishte krejt e ndryshme nga ai që isha në të vërtetë. Unë pranova urdhrat të çuditshëm nga një burim i çuditshëm. Udhëzimet që mu dhanë ishin: tani ti je krejtësisht nën kujdesin e vetës tuaj tjetër. Duhet të dish se dy qenje kanë pushtuar trupin tënd. Në fakt, dy qenje shumë të ngjajshme pushtojnë trupin e çdo personi të gjallë në botë. Njëra nga këto qenje nxitet nga impulset e frikës, tjetra nxitet nga impulset e besimit. Për më shumë se një vit, tjetër hequr si një sklav nga qenja e frikës. Brëmjen e pardjeshme, qenja e besimit fitoi kontrollin mbi trupin tënd fizik. Për këtë gjë, ti mund ta quash këtë qenje të besimit vetja jote tjetër. Ajo nuk njeh kufizime, nuk ka frikë dhe nuk e njeh fjalën e pamundur. Ti udhëzove të zgjidhje këtë mjedis luksi në një hotel të mirë, një mjedis që do të shkurajoj dhe do të heqë fuqin e qenjes së frikës, që ajo të mos kthehet më tek ti. Vetja jote tjetër e vjetër nuk ka vdekur, ajo vetëm sa është shfrënësuar, por ajo do të ndjek kudo që të shkosh, edhe nëse të jepet një mundësi e favorshme, ajo do të ngjitet nga pas dhe do të marrë sërish nën kontroll. Ajo mund të marrë nën kontroll veten tënde vetëm përmes mendimeve tua. Mbaj në mend këtë dhe mbaj në mend dyert e mendjes sate të mbyllura fort në çdo moment kundër çdo mendimi, i cili kërkon të kufizoj në çdo mënyrë. Vetëm kështu ti do të jesh i mbrojtur. Mos e lejo vetën të brengosesh për para, pasi ato do të vinë vetë në kohën që do të duhem pa tjetër. Tani, le të shkojmë pak tek biznesi. Së pari, ti duhet të dish mirë se qenja jote e besimit kujdeset për trupin tënë. Ajo nuk bën mrekulli, por nuk del kur kundër ligjeve natyrore. Ajo ka marrë në kujdes trupin tënd
dhe të të rëfej rrugën kur ti të thrasësh. Kjo ndodh përmes impulseve të mendimeve të cilat do të vendosën në mendjen tënde për të ndërmarë plane që ke. Në mjedisin më logjik dhe më të bindshëm, natyror të bëndshëm. Mbi të gjitha, fiksoje mirë këtë fakt në mendjen tënde, vetja jote tjetër nuk do të punoj për ty. Ajo vetëm do të të udhërafej në mënyrë inteligjente se si ti arrish objektivat në jetë për të plotësuar dëshirat e tua. Vetja juaj tjetër do të ndihmoj ti bësh realitet planet e tua. Për më shumë, do të adirë se ajo fillon gjithmonë nga dëshira jote më e madhe. Dhe në këtë kohë, dëshira më e madhe është ajo e cila të solli deri këtu, që të publikosh dhe shpërndash rezultatet e kërkimeve për shkaqet e suksesit dhe dështimit. Ti e parashikove se do të duhen për afërsisht $25,000. Mes mori sa atyre njerëzve që një gjithmonë është një njeri i cili do të ja para sa herë të kesh nevojë. Fillo tani dhe kujto të gjithë njerëzit që një, tek të cilët beson se do të ndihmojnë nga ana financiare, kur ti të kesh nevojë. Kur të vi në mendje emri një personit të duhur, ti do të kujtosh me një herë për të. Komuniko me atë person dhe do të shohër se ai do t'jetë shumë i gatshëm për të ndihmuar. Kur të takosh, tregoj ati për kërkesën tënde, me po atë terminologji që do të përdorje në kurset e tua transakcioneve të transakcioneve në biznes. Mos ndrysho asgjë nga ato që të ka thënë vetja jote tjetër. Nëse i kundërshton udhëzimet e saj, ti do të përballesh me një dështim të përkohshëm. Vetja tjetër do të të mbikëqyrë gjatë gjithë kohës dhe do të vazhdojë të të drejtoj deri sa ti do të duash të mbështetësh tek ajo. Të argon nga truri ytë mendime dyshuese, brengosëse, frikën dhe ndjesin e kufizimit. Kjo do të vlej vetëm për të tashmën. Fillo të lëvizësh me vullnetin tënd të lirë, ashtu si që ke bërë para se të zbulosh vetën tënde tjetër. Fizikisht, ti je i njëjti si më parë, si që ke qenë gjithmonë, prandaj askush nuk do të vërej se tek ti ka ndodhur në ndonjë ndryshim. Shikova rreth e qark dhomës, i mbylla syt dhe pastaj i hapa. U sigurova se nuk isha duke i ëndruar. U qova dhe eca deri te pasqyra që të shikoja vetë vetën nga afër. Në fytyrën time kishte ndryshuar vetëm shprehja e dyshimit, kurajës dhe besimit. Nuk ishte më asnjë dyshim në mendjen time se trupi im fizik ishte në kujdesin dhe në ndikimin e një ndjesie të re, krejt e ndryshme nga ajo që kisha pasur dy net më parë kur i bia rreth e qark asaj shkolle në Virginia Perëndimore. Miqtë mi të dashur, kjo ishte kapitulli i parë i quajtur Takimi im i parë me Andrew Carnegie të librit të mposhtja e djalit të shkrimtarit Napoleon Hill. Shpresoj se ju ka pëlqyer, ju përshëndes dhe ju dëshiroj shumë suksese. Me shumë dashuri, Besa Hasani. Thank you.